Sot kancelaria gjermane dhe presidenti i Francës do të takohen në Toulouse në kuadër të samitit franco-gjerman të dy qeverive. Një nga temat do të jetë edhe vendimmarrja e Këshillit Evropian pasnesër, ku do të mbahet edhe qëndrimi përfundimtar i Bashkimit Evropian lidhur me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kancelaria Merkel dhe Gjermania po përpiqen intensivisht për një po për dyja vendet, ndërkohë që qëndrimi i presidentit Macron dhe i Francës nuk përkon për momentin paktën me atë të Gjermanisë dhe të shumicës dërmuese të vendeve anëtare. Unë nuk jam as optimist as pesimist për rezultatin e këtij procesi, por me realizëm gjykoj se po bëhet maksimumi për të marrë pohën e merituar dhe më e mbështetur se sot, me thënë drejtën, Shqipëria nuk ka qenë asnjëherë në këtë proces. Pak po e sigurt është se edhe Franca e njeh dhe vlerëson progresin e bërë, ashtu sikur kërkon sot shumë më tepër nga vetë BE-ja sesa nga Shqipëria apo Maqedonia e Veriut. Tani po nisem për Bruxelles bashku me kryeministrin Zaev për të takuar kryeministrat e qeverive socialiste e progresiste të Bashkimit Evropian në një format të krijuar ENKAS nga Partia Socialiste Evropiane në funksion të nevojës që kemi sot për të pasur sa më shumë aleat në tryezën e mbrëmjes pastesërme. Do të komunikojmë shpejt përsëri.